Ось чого та то мир, та я кам боди сам кисак, та дымлай чен, че лога иди ци тако зум гидмон. То, та ж дейр, ку ка шку, нук еди ке цем, ун ска мор пьес, шукат, да дейт, ку ка шку та шукт, еди че кам филу ти тросин, не пер дисо комуна, дисо ветеран, интервиста, шту че ни пьес, не се ска бойня 22, 4, не пей кан зо, че кан бо фальсификиме те сертификата, че та ж па доден, че до тот ма шум го фальсификиме се со, че кан bo falso, da? Është shku mirë, rrugë mirë me sa dihune, është shku shumë rrugë mirë, procesi është shku shumë mirë, edhe besoj se edhe kjo punë do të kryhet me ligj. Po është rahat, me na dëmtu, na dëmtu shumë, po në gjithë unë i thonë veteranëve të vërtetë dhe shokujt mi që t'jenë krenar për luftën, punën që kanë bo, mos merren me këta, aty në do t'i vërtë ndërgjegja, që s'kanë qenë e kanë hy, ata du t'i vërët ndërgjegja, neve në kanë ujtë në vërët ndërgjegja fare, se ne kemi mërë një kontribut për venin tërë, ashtë sa kemi mutë dhe se kemi ditë. Në komunën e pesë, do të të me regjën pesë, e kam fjohën gjithë mos e regjën e pesë, i përfinë klinën, deçanin edhe i stogin, e di që kanë thirë mbi 200 kanë thirë gjukata pesë, i kanë thirë mbi 200 bisedi informativë, të i pytë ku keni qenë, ushtarë, kanë e kipo, si rakia, zakon e zakon e zakon e zakon e zakon e e di që dhe në Gjilan është hop, tash edhe dje është hop, i një tjera së, kështu që është hop në për gjitha komunat, të ftu, gati. Jo, në B, në Gjilan e di kanë ftu edhe në Gjakov. Atu ku dyshohet që s'ka qenë pjesori u shqisim do të kësus, ata e ndu ftu. Edhe në Gjakov e në Gjakov, ku më dyshu një numër bukri madhë, se ne kem dekt në për komunë, edhe kryetari i Gjakovës më ka informu, që në Gjakov një bukur shumë kanë ftu, se edhe ka fillu në Shqipërin, real, kem e real i këtu, në Tironin të ftu shumë të Qipëris, edhe te ka shku numërin bi 400 të ftu, dhe i tash, që kanë morë certifikatën e për Tironin të ushqisim dhe zut, edhe në Shqipëri ka fillu e verifikimi. Tash me dhonë se si që me emna ju s'kanë dole, alo, tash gjukata me sigurit kur del nuk e di, ato nuk dojmë ne të përzijemi, gjukata e ka durë të ligrat për nën, edhe ne është, po të më dhe nën nuk po mu përzijetu, se kemi e besimin tyne, shu që nuk kanë dole me emna gjukata ende, s'ka dalë, po kam dëgju se Shqipëri ka fillu me të madhe, sidomos rrethi i kufirit që kanë qenë, të morë për bëjmë curit të rëpoje, hasje, gjëtu pjesë, dhe i në kuks, kam fillu me të madhe, që në të morë në biset informative.